Gazeta Gjermane Bild ka bërë një analizë mbi situatën e brisht të sigurisë dhe stabilitetit në Ballkan. Si pasaj, sinjalet e dhëna mund të jenë pjesë e një planifikimi rus për të nisur një luftë të re në rajon dhe për këtë po e bën përmes Serbisë. Ekspertët e Ballkanit, sipas Bild, paralajmërojnë se Putin po planifikon një luftë të re në Ballkan para zgjedhjeve të Parlamentit Evropian dhe këtë fushë betejë e shikojnë në Kosovë. Putin do të krijojë një fushë të dytë betejë në Ballkan para zgjedhjeve evropiane me ndihmën e presidentit serb, shkruan Bild. Eksperti serb Jakov Devčić, kreu i zyrës së jashtme të Serbisë, Mali të Zi, të lidhur me CDU, tha se ka rryma të qarta proruse në peisazh politik serb dhe kjo u pa edhe në marrëveshjet e bashkëpunimit në shkruar me Serbisë dhe Rusisë që pas nisjes së luftës në Ukrainë. Sinjali i qartë në marginatat e asamblesë të përgjithshme të OKB-s, ministrat e jashtëm të Serbisë dhe Rusisë në shkruan një marrëveshje për bashkëpunimin e ardhshëm, 6 muaj pas sulmit të Rusisë dhe Ukrainës. Serbia ende nuk më merr pjesë në sanksionet e BE-s kundër Rusisë. Në maj 2023, Aleksandr Vulin, i shefi inteligjencës dhe Ivica Dačić, ministër i jashtëm, përfaqësuan Serbinë në konferencën e sigurisë në Moskë, ka rrymë të qarta proruse në peisazhin politik serb. Të dy, Vulin dhe Dačić, përfaqësojnë pozicione proruse, theksoi eksperti. Blitz shkruan se teksa Vulin dhe Dačić ishin në Moskë, pati trazira serioze mes ushtarëve të KFOR-it dhe serbeve të Kosovës në veri të vendit. 30 ushtarë nga Alianca Perëndimore u plagosën. Tensionet u eskaluan kur 30 para ushtarak serb të armatosur rënd, sulmuan oficerë të policisë në veri të Kosovës në shtator 2023. Pas kësaj, Vučić dislokoi trupat në kufi. Në analizë teksote dhe mungesa e Vučić në samitin e BE-s në Ballkanet e tor 2023, pasi u dhëtoj në Kinë dhe u takua me Putinin. Të fillim viti, Serbia shpallë rivendosin e shërbimit e detyrueshëm ushtarak, për të cilin analiza e Bild ngrej pyetjen nëse është mobilizimi përgjithshëm ushtarak. Situata në Ballkanin Perëndimor në përgjithësi është shumë e brisht. Pa u rritur prania perëndimore në veri të Kosovës, nuk do të ketë paqe dhe siguri në Ballkanin Perëndimor, theksoi eksperti Jakov Devčić. Një ngjarje e frikshme është regjistruar këtë të hënë në fshatin Qarshov të Përmetit, ku një masiv shkëmbor është këputur nga mali dhe ka rënë mbi një banesë. Shkëmbi ka shembur një pjesë të banesës, duke zënë brenda një 25 vjeçar me iniciale DV që ishte në gjumë në momentin e ngjarjes. Masa shkëmbori bllokoi gjymtyrët e poshtme dhe i riu ka pasur mundësi lëvizje për rreth 2 orë. Operacioni policisë dhe zjarfikësve ka zgjatur rreth 1 orë dhe tani 25 vjeçari ndodhet në spitalin e Përmetit në gjendje të mirë. Mjekët janë duke vlerësuar nëse do të duhet trajtimi specializuar për dëmtimet që i riu ka në dy gjymtyrët e poshtme. Shkëmbi është shembur nga një terren i pjerret dhe është rrokullisur për rreth 100 metra. Lëvizja e shkëmbit është amortizuar fillimisht nga një ndalesë që ka bërë pak metra mbi banesën para se të shembej mbi çati. Në momentin e shembjes, i riu gjendej në të njëjtën dhomë me bashkëshortën dhe fëmijën rreth 2 vjeç, ndërsa në dhomën tjetër të banesës gjendej ëma. Anëtarët e tjerë të familjes kanë dalë pa dëmtime nga banesa. Zona e Qarshovës është kërcënuar prej shembjes së shkëmbinjve për gjatë të paktën 2 dekadave të fundit. Incidentet të ngjashme kanë ndodhur edhe në të shkuarën, ku shkëmbinja shembur mbi banesa dhe mbi mjetet që përshkonin rrugët nacionale. I shkryeministri i Suedisë Carl Bildt në ndërpërmjet një postimi në platformën X tha se nuk ekziston asnjë arsye për të qenë optimist për sa i përket perspektivës së procesit dialogut për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi në ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Bildt, i cili për një kohë shërbeu dhe në pozitën e shefit diplomacisë suedeze, theksoi se përkundër që është arritur një farë progresi, si për shembull njëjë reciproke e targave të automjeteve, vlerësoi se procesi është duke shkuar përpara për sa i përket çështjeve të rëndësishme. Fatkeqësisht ka shumë arsye për të qenë pesimist për perspektivën e dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Ata pata mundësi për të ecur përpara, kanë bërë progres për disa çështje praktike, por po shkojnë mbrapsht me çështje të mëdha, shkroi i shkret diplomati suedez, përderisa terreni i kërkimit të madh për përgjigje dhe formulën e zgjedhjes pritet të vazhdojë në javën e vazhdim. Çështja e sanksioneve të komuna me shumicë serbe pritet të rifutet nga dalë në agjendën e aktorëve të angazhuar në terren, një ndër prioritetet e bashkësisë organizuar perëndimore në drejtim të normalizimit të marrëdhënieve Kosovë-Serbi.